Zotë Hoxha, si e keni parë ju situatën, sensibilizimin për celularin, po ndërkohë nga ana tjetër edhe një koment bashkë për pjesën e alkoolit, se dhe ne na bën përshtypje, nuk është pak që fillimi i javës të kapen deri në orën 3 natës me alkool, ju e keni kritikuar gjithmonë. Nuk ka nevojë për sensibilizim. Tashi njerëzit marrin informacion nga Japonia, nga gjithë globi, shoqëria është globalizuar. Nuk ka nevojë për sensibilizim. Njerëzit i din pasojat, i din këto. Tashi ka nevojë për gjoba të rënda. Pra, Italia për përdorimin e celularit ka po projekton dhe do miratojë së shpejti një gjob 1600 euro. Pra vetëm gjoba mund të sjellë njerëzit në të rrezik. Këto të tjerat janë muhabete hakflasin. Kështu që unë jam për vendosjen e gjobave të rrepta, kam qenë gjithmonë dhe jam. Nëse nuk rriten gjobat, njerëzit nuk ka. Dhe vetë gjoba është formë edukimi. Edhe burgu është formë edukimi. Mos i marrim si gjëra që janë ekstreme, nuk janë ekstreme. Janë gjëra që kanë shkojnë shkallë pas shkallë. Për faktin derisa deri tani njerëzit nuk pyesin, flasin celular, atëre këta njerëz duhen gjobitur 1 milion gjysmë lek, 2 milion lek. Pra duhet pra parë. Pra thoni deri në këto 2 milion lek të vjetra. Gjob, deri në këto vlera. Po shiko, ai që humbet vëmendjen dhe vjen mbret mua nuk kushton 2 milion, kushton më shumë. Pse e marrim ne që apo po ku do i marrë lekët këtu? Po për shëndet jeta ime, jeta ti qytetar që humbet. Kur? Pra, mos e marrim kështu që i dëmtohet xhepi këtij. Po merr ta marrim që ose marrim një që nga këto. Të merr jetën ty. Po tjetër i merr jetën e qytetarit tjetër. Po sa janë aktualisht të gjoba për të kuptuar rritjen? Marim këta që janë me patina, me bicikleta që flasin telefone, këta deliver e këta. Këta krijojnë probleme të mëdha shoqërore sociale. Po marr rastin që nuk vret njëri, po vret veten. Po të shkoj në spital ai. Po kushtu aty mund të shkosh 7 milion, 10 milion lek në spital, ti paguam në taksa pagusit. Atëherë pse mos ta paguaj ky 1 milion gjysmë lek për flet telefon dhe mbledh mendën, thotë jo, unë nuk flas telefon, s'u paguaj 1 milion gjysmë lek. Pra, unë po shpjegoj pak më konkretisht.